arritë të zgjidhet si njëri nga ata që do drejtonte Kongresin e Manastirit dhe më pas të ishte edhe pjesë e Komisionit Alfabetit. Aty do të thënë ishin mbledhur musliman, të krishterë, protestantë, gjithë llojet e besimeve dhe normalisht që zgjedhja e Mid'hat Frashërit që vjen nga familja Frashëri, që dije i për atë kontribut të madh, ishte një lloj vetdije e atyre që u mblodhën në Kongresin e Manastirit. Por aty ka edhe diçka shumë më interesante që Mid'hat Frashëri tregoi me zgjuarësinë e tij që pranoi të ishte nën kryetari i Komisionit për Alfabetin, atë ta drejtonte atë gjithë fishta. Por shumë nga ato që nuk e dinë, ndoshta një nga momentet më kyçe që ka lidhet padyshim me Mid'hat Frashërin është momenti kur Afiz Ibrahimi e puth në mes të sallës atë fishtën, do i thotë ti duhet të jesh drejtuesi i Komisionit Alfabetit. Po ç'a ishte kjo? Një puth ishte zgjedhur dhe lloji alfabetit që do kishin, pra latin. Ishte zgjedhur dhe drejtimi, orientimi i shqiptarëve që do kishin. Sa ndikoi në formimin e tij fakti që Mid'hat Frashëri ishte i lindur dhe i rritur në familjen e frashëlingëve. Padyshim që ai në të gjithë veprimtarinë e vet nuk e ka ndarë këtë lloj trashëgimie, këtë lloj ndërimi për atë familje, siç ne ndonjëherë harrojmë që duhet ndërojmë dhe babain e vëllezër Frashëri që investoi dhe i çoi atë në një shkollë, domethënë. Pra ai zgjolli të ardhmën e tyre nuk i la në Frashër, dhe ajo çka la për albanologjinë, dhe ajo çka la për gjithë raportet për librat e tij. Po të kemi parasysh që ka përkthyer herët Gustav Le Bonin, që fatkeqësisht ndoshta si njohin edhe sot, Lamartinin, ka përkthyer Defon, domethënë Robinson Crusoe, të cilën ne e kemi lexuar që jemi fëmijë. Pra ai ka sjellë shqip, por ndërkohë ka përkthyer këtë tarmë të shqiptarëve, domethënë në frëngjisht në shumë herët, për të bërë të mundur që Shqipërinë ta njihnin përmes penës së tij, dhe kjo është një kontribut i jashtëzakonshëm.